Të dashur miqtë të Radio Televizionit të Maqedonisë, programi i dytë në gjuhën shqipe dhe të emisionit të Argument të mirëmbrëma edhe një herë. Si çdo të martë edhe këtë të martë, emisioni Argument është besnik i ekraneve tuaja televizive për t'ju sjellë opinionet dhe informacionet më të freskëta rreth zhvillimeve të fundit politike. Maqedonia dhe gjithë globi është mbrenda këtyre dy viteve është ballafaquar me krizën shëndetësore. Tani veçmo kemi një val të re të krizës të energjisë elektrike, mirë po çdo herë Maqedoninë ka stagnuar disi ajo kriza politike. Për të bashkëbiseduar për këtë temë kam të ftuar opinionistin zotri Blerim Hyseni. Zotri Hyseni, faleminderit shumë që erdhe në studio. Po ashtu kemi nënën time të majtë edhe Faton Alitin. Zotri Aliti, faleminderit shumë. Falënderit dhe ju. Zotri Hyseni, po fillojmë për juve, ashtu si që potencova, tani më Maqedonia po gjindet në një krizë politike, ashtu edhe këto krizat politike disi mrena këtyre viteve vetëm po na përsëriten. Tani kemi veçmo një situatë të re kur një subjekt i ri i cili ka qenë deri tash në opozitë, pra bëhet fjalë për Alternativën e zotrit Gashi, është në prag të formimit të një, ashtu ta them, në shumicë të re, ose sforcimin asaj shumicës së re. Si e vlerësoni këtë veprim të partijës Alternativa dhe është vendimi qëndrueshëm për perspektivën e vendit? Së pari mendoj që Maqedonia është një shtet shumë i vogël për të prodhuar kaq shumë ngjarje. Nëse ndalim edhe analizojmë vetëm dy javët e fundit se çfarë zhvillime kemi përjetuar në skenën politike në Maqedoni, vërtet mund të them se struktura politike, pavarësisht e etnisë, më shumë bën llogari për zhvillimet dhe përmbajtjen e pushtetit sesa për zhvillimin e shoqërisë. Në këtë kuadër do të thoja se vendimi më i fundit, dhe unë mendoj që Alternativa veçmë është para vendimit të aktit të kryer për të bërë pjesë e qeverisë, por ajo që mua më shqetëson personalisht është ecuria e këtij procesi. Nuk mund të pajtohem me zhvillimet të këtilla kur një subjekt politik për mbrenda një javësh nga një krah kalon në krahun tjetër. Do të thotë, në një të premte vendos për rëzimin e qeverisë aktuale dhe mbledh në shkrimet dhe në kryet javës tjetër koketon me partin tjetër për të mbaj gjallat parti. Kjo të regon për mos seriozitetin e një subjekti politik dhe kjo dëshmon se me gjitha të partit politike në veçanti këto të voglat shqiptare po prodhoj një politike cila vetëm sa po i përçan qytetarët shqiptarë pa ndonjë vizion dhe pa ndonjë qëllim. Them këtë duke u mbështetur në platformat politike. Ta zëm, Alternativa ka 4 deputete dhe atë në koalicion me Aliancën. Tani më që nga përfundimi i zgjedhjeve lokale, u tha se ky koalicion ka qenë i lidhur deri në përfundimin e zgjedhjeve lokale. Pikërish këtu filloj edhe ndasia e ndërmjet këtyre dy partive, dy subjekteve politike. Në vendimi Alternativës për të qenë pjesë e pushtetit, pas debaklit në zgjedhjet lokale dhe pasi që mbeti pas një komun të fituar, pas një kryetar komune, madje edhe votat të cilat i kishin në zgjedhjet parlamentare të vitit 2020, u përgjysmuan, si pasoj e koalicionimit me vëmërod të pëmënin, për të ndihmuar në komunat të saktuara dhe veprimit të këtila jo serioze dhe të qasit, dëshmojnë se me gjitha të në Maqedoni, partit politike në veçanti këto shqiptare, opozitare, e kam fjallën, nuk kanë strategji se si duhet të vinë në pushtet. Zotri Hyseni, kur po përmendni për gjysmimin e votave të opozitës të partive opozitare shqiptare, keni fjallën edhe për Aliancën për shqiptare, apo vetëm për Alternativën, se vetëm Alternativën e potencuar? Ato ishin në koalicion dhe nuk mund të bëjmë një prerje të votim, të votave se cili votu, sa votu si ishin të Alternativës dhe sa të Aliancës. Në thot, ju e konsiderojnë si dështim total? Si dështim total, si sigurisht, dhe jo vetëm unë, numrat e thonë këta. Ajo që mua më shqetëson është se nëse gjatë gjithë kësaj periude 4-5 vjeçare, këto subjekte politike nuk kanë lënë dështim pa materializuar, pa i dhënë konotacion politik, duke filluar nga ngjarjet në Kumandov, duke vazhduar me ngjarjet e Sopotit, e kështu me radhë shumë e ngjarjet të tjera, të cilë gjithmonë janë shfrytzuar nga opozita. Unë e kuptoj se opozita ka atë qëllim,
të shfrytëzoj dobësitë e pushtetit. Por tani, veprimet e fundit dëshmojnë për dobësitë e opozitës shqiptare. Dhe ajo që mua më shqetëson personalisht është vizioni i subjekteve politike opozitare. Ku dëshirojnë të arrijnë? Nëse dëshirohet të arrijet vetëm të mirët pushteti, atër çfarë do të bëhet me atë pushtet? Shqiptarët në Maqedoni nuk i kanë zgjidhur të gjitha të drejtat e tyre, nuk i kanë zgjidhur të gjitha problemet që i kanë. Dhe mënyra e funksionimit të Maqedonisë në këtë kuadër siç funksionon pas marrëveshjes së orit, unë mendoj se i takon opozitës të pri procesëve përpara, në kuptimin që marrëveshja e orit tani më ka filluar të duket e pakt për të drejtat e shqiptarëve në Maqedoni. Një numër i madh i institucioneve në Maqedoni nuk funksionojnë. Dhe këto nuk janë funksionale. Pse? Ju kujtohet marrëveshja për Zhinus, të cilën shumë herë unë e përdori si argument pse partitë shqiptare nuk bëjnë kërkesat të këtilla. Ta zëm, me marrëveshjen e për Zhinus ishte u bë në shkrimi i lidhur ndërmjet ministrit, zëvendësministrit, drejtorit, zëvendësdrejtorit e kështu me radhë. Pse kjo nuk vlen, pse këtë nuk e promovojnë partitë politike shqiptare? Nuk ka institucion në Maqedoni në të cilën është drejtori dhe zëvendësi në shqiptar që nuk ka problem. Nuk ka institucion. Mos e merrni fjalën time si absolute. Merrni dhe studioni. Nuk ka. Përveç kësaj, partitë opozitare ka edhe shumë aspektet të tjera të funksionimit të shoqërisë në Maqedoni, të cilat nuk arrin të etablojnë në programet e tyre politike. Po çfarë bëjnë? Gjithnjë në për çdo emision, në për çdo debat, BDI-ja që 20 vjet. BDI-ja është që 20 vjet, por duhet të arrish ta mundësh në zgjedhje. Dhe nuk mjafton vetëm në për debatin dhe emisione, debative ose në për fushata, në për tubime, duke sulmuar. Jo, unë mendoj se kjo politik i ka arë fundi ma. Fakti që shembul kemi shqiptarë. Partia Demokratike Shqiptare asnjëherë nuk arriti të fitoj zgjedhjet. Pse? Vetëm se merej me oponentin politik dhe nuk ofronte asgjë. Partitë opozitare shqiptare mendoj se duhet të fokusohen më tepër në program. Dhe kjo, për ta përmbyllur, kjo e fundit, alternativa si pjesë e pushtetit, unë mendoj që do ta paguaj shtrenjt. Jo vetë subjekti politik. Alternativa, pavarësisht asaj se sa do të ndaj nga kulaqi i pushtetit. Zotri Aliti, me gjitha to, si pas liderit të alternative, Zotri Gashi, vendimin nuk ka qenë, ose ende nuk është siel një vendim definitiv për të bë pjesë e qeveris, mirë po shprehen nga dishmëri që ti ndimojnë dhe para interesit partijak të vendosin interesin e shtetit. Për shkak se me gjitha to, vendi po balafaqohet me krizat e shumta dhe dhanë një mundësi, do të thotë që mos të hupim këtë shans për eurointegrimet. Ka qenë kjo një vendim ose një arsyetim i duhur i subjektet alternativa, ose ma mirë, si që tha edhe zotëri Isenin, ndoshta edhe është dashte që mos t'i bashkohet me qëllim që talëm vendin, ose që kojë në zgjede, ose të themelot në i qeveri teknike kështë mëra. Tani, edhe unë doja të kthehem pak në, do të të përgjigjen, pa tjetër e kam ta njësë nga periuda kur u bëhe ditur se koalicioni Alianca Alternativa dhe Besa, që ishte pjesë e pushtetit, kanë nënshkruar një list për të përdëvëtuar mos besim qeverisë. Dhe kjo gjithashtu interpretohi, dhe pse arsye për ato interpretime ishin edhe ato deklaratat shkurta të eksponentve partijak, shumicere, por, doli se lista, nënshkrimet në lista kanë qenë për të votuar mosbesim, që kjo nuk do të thot se janë të nënshkruar edhe për të votuar shumicere. Fillimisht, duhej të votohet mëzbesimi, pas taj të shonë, kush dhe merte mandatin, cilat dhe ishin kushtet dhe kush dhe ishte pjesë e shumicës. Shqo që nuk mund tani të gjykojmë nga sot,
sikur ajo të ishte punë e kryer, se këta gjithë do të votonin edhe shumicën e re. Pse mendoj se është e rëndësishme ta përmend këta, sepse me shumë gjasa mund të ndodhte që jo vetëm një ose dy deputet, po komplet deputet të ndonjë partije politike ose të më shumë partive politike të mos pranonin të jenë pjesë e një shumice e cila do të mvarej pikrisht nga ato Zotrani, dy vota. Ato janë cilat... që veçmo që duhet i paramendojmë ose nuk e dim, nuk e dim se si do silleshin. Do të thotë, ajo që është e sigurt është se votuan për të votuar mosbesim të qeverisë. Tani, nga kjo perspektiv, nuk mund të themi se alternativa po sillet shumë me pa seriozitet, sepse para 2-3 javë një muaj, sa do që të ishte, në nënshkruan për rëzimin e qeverisë, tani po futen në të njëjtën qeveri. Para të po themi se kemi një momentum sësht, të re, tani veç po sështë kështu, sështë kështu. Këta, edhe pse kanë shprehur nga dishmëri, kanë respektuar gjitha proceset statutare që kam para pa për dallim të disa proceseve më hershme, akoma nuk janë marrë vesh, takime ka disa me radh, dhe ajo që mund të shofun kështu anash, dhe sa mund të lexoj, po shof se ata nuk po shiten aq lehtë. E shof se po e kanë rrit pazarin, të themi, goxha. Po ndoshta edhe vetë situata i ka sjell në një farë mënyrë për shkak se gjithçka varet prej tyre. Mirë po, mendoj se megjithatë bëjnë mirë që e konsiderojnë opcionin të bëhen pjesë e shumicës, sepse është fakti pamohushëm se ne jemi në mes të një ballafaqimi më pak ose më shumë të dukshëm të ndikimeve të ndryshme regionale, dhe duke shqyquar nga aspekti shqiptar, mendoj se bëjnë mirë në qofë se gjenjë gjuhë përbashkët dhe tjenë pjesë e shumicës, gjithmonë duke patë parasysh trajektoren e shtetit, trajektoren e lëvizjes shtetit, ka, po ja mësyn. Nuk mund të, në fakt mund, sepse po i ndëgjojmë se ka edhe interpretime të tilla, por nuk është në rregull të minimizohen dhe relativizohen disa veprime të ose edhe deklarata, po doni të disa partive politike, këtu kam parasysh ato Maqedonë më tepër, të cilat janë në drejtim të asaj se do të revidojmë marrëveshjet cilat janë ndërkombëtare dhe të ratifikuara në kuvent, disa veprime të këshilltarëve nëpër komunat cilat po bëjnë realitet. Mendoj që ato ka qenë vetëm po retorikë, se nuk mund të lëvizin për shkak se nuk janë këto. Po jo, nuk janë këto subjekte politike me numër të madh vota ose deputetësh, të cilët do të mund të sjellin ndryshim thelbësor të situatës politike. Ja, po kjo argument se është shumë thelbësore. Pse nuk u bë atëherë? Pse nuk u votova mosbesimi dhe pse nuk u kriju shumicë e re? Sepse mungonin sa? Një ose dy? Në qoftë se një ose dy ta sigurojnë shumicën, nuk mund të themi se nuk kanë ndikim. Ndikimi është ky. Unë ta siguroj, unë ta hek këtë siguri. Dhe në atë rast, është dy, po janë me shumë peshë. Kështu që nuk është në rregull të themi ç'a do bëjnë ato me dy. Në periudhën derisa ata e kanë qelsin, themi, a do kesh shumicë ose jo, kanë peshë dhe atë goxha. Do të realitet, nëse u votoj ke një mosbesim,
nëse nuk i din rreth, do mbaren nga atër mos ta nashkalojmë edhe momentin se mund të kyçështë aty edhe Bashkimi Demokratik për Integrim si parti më e madhe tek shqiptarët. Por atë po them që ato dy menjëherë dalin për lojë të partive më të vogla. Nuk jemi të sigurt se do të bëhej një shumicë e tillë si ajo që e paramendim si shpunë e kryer. Atë thash edhe më herët. Prandaj për këto arsye dhe nuk duhet ta anatemoj alternativën se po ktheka shumë shpejt. Jo, sepse ne nuk e dim, a do të bëhej pjesë e shumicës me pikrisht ato jo anatemimin. Po lirisht. Nuk ishte tendenca për ta anatemuar, por jo se pa ta fjalën po, sigurisht. Jo anë jo serioziteti i alternativës. Ajo që mu më pengon është largpamësia në për zhvillimet politike. Ta zëm, edhe sikur të ishë votu mos besimi i qeverisë, në nënshkrimet që u hodhën në letër, 61 nënshkrime për rëzimin e qeverisë, nuk ishin vetëm për rëzimin e qeverisë, çka më pas nuk ishë koncept. Këto të panjohura bëjnë rrezikshmëri për zhvillimet në Maqedoni. Por shkak se në Maqedoni nuk lejohet të panjohura në veprime. Nuk mund të themi se ka ndryshuar qendrim diametralisht. Jo, qendrimi është sepse nuk e dim se si do të bëhet. Qendrimi është ndryshuar i alternativës. Por shkak se ata veçmë janë duke i blerë krevatat për qenë pjesë e pushtetit. Që nga dita kur nuk është votuar rëzimi i qeverisë, që nga ajo ditë alternativa vetëm e shef pjesë të pushtetit. Si do të reflektonte në opinion? Ajo që mua, unë personalisht shqetësohem për këtë, për shkak se megjithatë shqiptarët në Maqedoni kanë nevojë për opozitë të fuqishme dhe jo për opozitë të çastit, me veprime me të panjohura të cilat nuk dihen se çfarë do të ndodhë nesër ose pasnesër. Unë, ti apo qytetarët nuk janë të obliguar të dinë se çfarë do të ndodhë nesër apo pas nesër, por subjektet politike të cilat kanë dalë ballë dhe kanë kërkuar votë nga qytetarët, kanë kërkuar besimin e qytetarëve, të ata nuk lejohen veprime të këtilla. Zotëri Seni, nëse alternativa po supozojmë, edhe pse nuk afruhen dhe vendim për të kyçë në qeveri, nëse e lënë, do thotë kështu numrat të cilat janë për momentin 60-60, atër si e vlerësoni në atë moment veprimin e alternatives, se ka vendosë shtetin në udhëkryq dhe nuk ka vënë një destinacion nga duhet, ose duhet të talen vendit të shko në zgjedhje? Le të shëndrojmë fjalë në vepra. Ata, për shembol, po thonë se duhet të jenë pjesë e pushtetit për të ndihmu e rointegrimet, për të mbajtë. Atërë këta që është që mund të realizohen edhe duke qenë alternativa në opozitë, duke mbështet qeveri. Nuk është pa qëtër që është pjesë e pushtetit. Si e pasirebi, pa program të tyre. Që thonë të se dhe përkrahi shumicën, une dhe të asiguroj shumicën për dori në opozitë. E pa pikrisht ajo së dojtë bojë. Jo, e ka. Gdim se ajo atër është një qëfar bashkëtrimi. Nëse e kanë sinqerisht. Nëse e kanë sinqerisht, pa program të tyre politik, pa inkorporu pikat e alternativës? Po cilët janë pikat e alternativës që inkorporohen në programin e qeverisë? Deti në mërësh. Jo, me gjithat ato janë bisedimet, ato janë bisedimet të zilat po i bartin dy subjektet politike. Problemi, une këtë po e thëmë, atë që po insistoj. Ata kam përbërë që të publikojnë, se me qëfar marvesh. Absolutisht. Mirë po, atë herë do shosin që ka shfut, ta shfut Sigurisht, mirë po, cilat unë personalisht nuk diti numëroj 1, 2, 3, 4 kërkesët të azom të alternativës për që e në pjesë e pushtetit. Jo. Jo, u deklarun se... Kërkojmë atë, po vetëm në fillimisht të spekulimave. Rrugën e rointegruese, po edhe deblokimin e rrugës me qeshen e me Bugarien, për shkak se me gjithat të napresin disa obligime. Kjo ishte deklarat e tyre. Ato, unë të fitim, unë kam aspektin tjetër. Vizioni i subjektit politik. Nuk mund të kesh vizion dhe platformë, para një javës jemi të djathëm, pas një javës jemi të majtëm. Ama nuk dihesht a janë me djathëm para një javës, sepse nuk kredim a do të vinim me qeverim ata. Nënshkruan ata. Nënshkruan për mëzbesim, jo për futjen për krimi. Shka nën kupton të? Nën kupton ullje me gjitha partijit e mundshme dhe për një... Nën kupton të kemë Mickovskin kriministëm? Jo, jo, jo. Jo, me automatizëm jo. Do ullem, do shofim kush ka shumicën, që se përseri s'ka as kush shumicën, do shkojështë e në tjeli. Se ta prish shpinë kur s'ket hollam të ndërtash tren.
sepse nuk i pëlqen, kjo do ta bëjë një më të mirë. Jo, po nuk kem jetë ti. Nuk ke as vizion, as një jetë, as kush do të kem tavolinë. Duhet ta gjykojmë atë periudhë sepse nuk ndodhi. Sikur të ishin tavolinë, se nuk mund. Po skemi se çka do të bëjmë me tre. Më mirë është një vjetër. Ama nuk ndodhi, kjo është hipotezë. Jo, unë sepse nuk erdhëm në atë moment. Jo, alternativa. Se tash u kapëm me alternativën për shkak se ajo do të jetë pjesë, po, tema është ajo dhe mos vije se po sulmojmë për arsye të tjera, po. Jo se do dalim edhe tek subjekte të tjera politike. Po, është kam si ignorën, ata janë botë. Ata janë vetë kanë botë. Po, edhe ne tash nuk komentojmë çfarë. Po, nuk skedas politike. Po, mos ishte debakli thash edhe në fillim. Mos ishte debakli në zgjedhjet lokale. Alternativa nuk do të ishte pjesë e qeverisë. Debakli dhe pjesë e qeverisë ata mendojnë se do ta forcojnë subjektin e tyre politik për zgjedhjet e ardhshme. Edhe një, edhe sikur të bëhet pjesë e qeverisë, kjo qeveri me alternativën nuk do të jetë gjatë. Do të dalim edhe tek pjesa. Ne kemi përvojën para 2 vitesh, alternativa ishte pjesë e qeverisë. Brenda qeverisë luante rolin e opozitës. Ja ju kujtohet? Po po. Kishin Ministrinë e Kulturës. Dhe çdo debat kur bëhej, ne japim llogari vetëm për Ministrinë e Kulturës. Nuk mund të jesh pjesë e pushtetit dhe të mbash llogaritë vetëm për atë dikaster të cilën e udhëheq. Atë jam plotësisht dakord. Nëse je pjesë shumë. Dhe prandaj po them, duke pa mund të jep llogari edhe për gjithë ministrat të cilat do të thotë që u dhëq LSDM-ja ose bëri diçka qeverisë për çka mbahet, për të koordinuar veprimet. Çdo ministri merr pjesë, çdo ministër merr pjesë në mbledhjet e qeverisë. Mirë, po jo edhe për të dhënë llogari për ministrat e LSDM-s. Jo për të dhënë llogari, po për të kërkuar llogari, se je pjesë e koalicionit. Po, nuk ka thonë që nuk kërkojmë llogari. Shifë Vleri, unë nuk mendoj se nëse je pjesë e shumicës, detyrimisht gjithmonë duhet të pajtohesh me vendimet e shumicës. Apo stafat në shtet si ky joni, do të them liri shtet mund të etnik, edhe pse me kushtetut si jemi, po do bëhemi ndoshta një ditë. Është krejtësisht e natyrshme sipas meje që kur kemi të bëjmë me çështje etnike, kombëtare, edhe pse je brenda qeverie dhe je partner me një parti politike, Macedone, Turke, qëra do qo, të jesh në një konflikt në një opozit. Sepse jo rral ndeshen interesa. Një shembull më thjesht, më banal. E përmendëm Ministrinë e Kulturës. Unë do luftoj që të ketë më shumë mjete për film, teatr, festival, kështu me radhë, shqiptar, po. Ai tjetri do luftoj më shumë për të vetën. Dhe këtu do kemi konflikte. Dhe në kësi konstelacione është krejtësisht normale që edhe brenda partnerve të koalicionit të ketë fërkime, kështu me radhë. Po në... të distancosh nga qeveria. Kjo nuk ka drejtë se je pjesë e qeverisë. Nuk. A këto që po i thua argumente, këto qëndrojnë për shkak se jemi mësuar. Edhe është normale. Jo, jo, sikur të ishte jo, normalisht nuk do kisha thonë se duhet rregullohet edhe kjo çështje. Jo, më çdo herë ne do luftojmë për shkak se ta zëm Bashkimi Demokratik për Integrim LSDM-n që 2 herë vjen në pushtet. Dhe mban pushtet, edhe pas gjithë atyne kritikave që mori BDI nga kryeministri Zaj. Në zgjedhjet parlamentare kujtohet me idenë për kryeministrin shqiptar. Megjithatë te kaloi vetëm, te kaluan vetëm, arritën marrëveshje për koalicionin. Por kjo nuk të jep drejtë të thosh se unë për këtë resor mbaj llogari, këtë resor e ka LSDM-ja dhe nuk mbaj llogari. Jo. Por atë po them unë, tek e fundit Lidhja Socialdemokrate në Maqedoninë fitoi pushtetin në më pravda në më mirë, edhe në opshtes fuzosite, një shoqëri për të gjithë. Ku është koncepti i shoqërisë për të gjithë? Unë që ka fajt ashtë opozita? Jo, partner të koalicionit po flasëm. Jo, opozita ka pjesën e vetë që nuk arrin të krijoj bosht, platform. Nuk arrin të ofroj asë një risit. Asë një, jo vetëm risit. Risit vinë nga BDI. Po, risit vinë. Nga BDI. Nga pjesa e pushtetit. Opozita i shkon pas. Në vend që opozita të hartoj platforma të ke fundit, o, vitim, nuk ka nevoj në ta zbulaj mu i në nëzhet, sa i zbulu moti. Meren ekspert, studion, ju kujtohet juve, alianca për shqiptarët, doni me ide në shtetit binacional. E ke dëgju 3-4 vitit e fundit këtë koncept? Jo. Doli besa me konceptin e ridefinimit. E keni dëgju ma? Uhum. Uhum. Pse?
Bëje, nuk u holluan, nuk u studiuan, nuk u bon platformat të detajizuara. Mirë, ta shumë po tjerë pjesë e opozitës dhe thea, ku është BD-ja me kryeministrin shqiptar? Po sigurisht... Mirë, nuk ardhë kohë ende se... E dhullë me ndëja, ashtu, ama ta nëzitim debati. Po, marveshë e egziston. Nëse BD-ja nuk arrin ta materializoja ta, atër logari dhe tja pare qytetarve. Po, unë mendoj që kjo do të arrijet. Por pikërisht kjo nështë mund tjetë edhe një arsye që kjo qeveri BDI insiston që kryeministër të jetë Zaev, përshë se marveshja koalicionimit të shbërë me zotin Zaev. Zotri Seni, Zotri Aliti, edhe ju është të nderuar shikuës se ashtë vlenë të përmendet edhe gjithashtu se në përmese linjes së Skype-it do të kemi edhe profesorin universitar Zotrin Bashkim Selmani, i cili posa të kemi në linje, kërkojnë nga rezhjet në lidhe profesorin dhe të diskutojmë dhe të bëhet pjesë e këti debatit nga objekti për prej ku gjendet. Rezhja, i kemi profesorin? Po. Zotri Selmani, përshëndetje. Përshëndetje dhe mirë pravë. Përshëndetje, profesor, jemi këtu me opinionistin Zotrin Blerim Biseni dhe analistin Faton Aliti. Sigurisht se jemi duke diskutuar për temën e asaj se si është vendimi i partijës alternativa, se realisht a është apo bën mirë që dëshiron të bëhet pjesë e kësaj shumicës parlamentare, duke anashkaluar ndoshta interesat e saja politike, duke i vendosë primare ato shtetërore. Vlen të theksohet se nga dy opinionistët tanë kemi qëndrime diametralisht të kundërta. Si është vlerësimi juaj, profesor, për këtë veprim të partijës alternativa? Është fakt se tani mund të analizojmë në kësas po kemi histori të caktuar të bëjnë pjesë partijë politikë shqiptare, roli tyre dhe të arritura dhe dështime. Qoftë pozitë apo opozitë, shqiptare të tërimë tani nuk kam pasur një strategji dhe cili ka qenë qëllimi tyre i përbashkët. Pra në këtë rast, mund të themi se partijë politikë shqiptare, kur për të kjallë për opozitën, ajo nuk doli me një strategji se që do t'i ndimoj qytetarë. Po ashtu edhe për pozitën aktualisht që i këtim. Qa roli luajnë partijë politike shqiptare? Gjithmonë, nga pavarësia e Maqedonisë, ju të ditë kur qytetarësit shqiptarë, për shembull në Maqedoni, kur patën mundësi të krijojnë autonomitë fuqishme brenda shtetit, kishin rrethana të atilla, ata ndihmuan pavarësinë e Maqedonisë dhe sot krijuan një situatë komplet tjetër. Prandaj dua të themi se partijë politike shqiptare nuk kanë qasje dhe strategji se si do të menaxhojnë dhe ndihmojnë qytetarët shqiptar. Ato dalin dhe flasin në emër të qytetarëve shqiptar, dhe nga ana tjetër matematikat ndërpartijake nuk mbajnë llogari, por shiqojnë vetëm përfitimet e tyre. Pjesa tjetër e opozitës shqiptare pa një unitet përbashkë. Partitë politike shqiptare duhet kërkojnë zëvendës kriminalistin apo kriminalistin shqiptar, e kjo është sillin e pastë. Ju e patë edhe alternativa kërkon ta luftojë korrupsionin. Cila është korrupsioni? Që 30 vite luftohet korrupsioni. Nuk do të luftoje vetë qeveria korrupsioni. Që duhet shqiptarët të luftojnë korrupsioni? Nuk e kanë realizuar ata? Janë disa momente me të cilën mund të themi lirisht këtu, se pa një unitet të opozitës, pa një qëndrim opozitar, nuk do të fitojnë besimin të qytetarë. Ta një këto jënë më te për llogari politike me shtire, se çfarë do të profitojnë në pushtet, por jo dhe shërët fitojnë qytetarë. Dhe këto janë ti elementet që janë të ngatruara, edhe për pozitën edhe opozitën. Që duhet ne shqiptarë gjithë mund të arruem për shtetë, dhe nga nga tjetër jemi viktima këti shtetë. Dheri tash ne nuk kemi pasur asë një moment e strategji që farë duhet kërkojnë shqiptarët. Ne kemi shpallu si strategji. Shqiptarët që sa tani sa ishin zhjetër lokale, të nuk pare shpallin një autonomi fiskale për shqiptarët, dhe të nëzirë i shqiptarët nga kriza. Kjo është detyrimi i qytetarëve. Ju shihni se çfarë pozitë janë qytetarët. Asnjë nga partitë politike nuk del dot se çdo qytetar është i zhitur në borxhe, dhe çdo ditë kemi rritjen e bartherisë së qytetarëve, dhe çfarë do t'i ndihmojnë qytetarët. Kjo është problema me cilën ne dita ditës me këto matematika, cila do të vrapoj për të futur në pushtet, nuk kupton që janë anashkaluar qytetarët dhe nuk është interesi i tyre qytetarëve. Pa marë parasysh se cilën votë marë.
thot në këtë raste Maqedonia ka nevojë për një unitet të përbashkët, opozit opozit, sepse baza e rëndësia e saj dhe qytetarët shpresat e tillë kanë në adhirimin e Bashkimit Evropian. Dhe kjo është synimi i gjithë partive politike, qofshin shqiptare apo maqedona, se duhet të jetë kjo. Dhe duhet të ketë një unitet. Paktën në dy pika të përbashkëta duhet ta kanë. E para është pjesa e adhirimit në Bashkimin Evropian dhe duhet presim që kjo të bëhet dhe të ndihmohet. Nëse gjitha partit politike, qofshin pozitare apo opozitare, kanë synim bëjnë, po ashtu kanë edhe qytetarë, tash dihet rruga se si të zgjidhet kjo. Mirë po, nga ana tjetër, nëse analizohet edhe vetë roli dhe funksioni i zotit Zaje, gjitha të dilema ai ka ngrit. Pse ka ngrit ai? Sepse ai dha dorëheqje, dhe dorëheqja e tij është e pakuptim. Nëse do dështimi zgjedhjeve lokale, zgjedhjet lokale me kushtetut janë sektori tjetër, ndërsa zgjedhjet parlamentare janë diçka tjetër. Pra nuk është aty ku kemi arsye sepse japin dorëheqje, ku qytetarët kërkojnë të ketë dorëheqje, nuk ka. Ata shku duhet të funksionojë shteti, sepse çini tash, nuk është problemi vetëm i këtyre raporteve ndër partiake, se cila parti do të jetë, se do të arrihet numri. Po është problemi se këtu ne kemi të gjitha institucionet të bllokuara. Dhe bllokimi i institucioneve nuk kupton se dëmton funksionimin normal të qytetarëve, po ashtu dhe të kompanive, që akoma më shumë merrit krizën ekonomike të qytetarëve. Dhe majoria ka një krizë të thellë ekonomike që asë që diskutohet se si të dalin qytetarët nga kjo krizë e thellë. Andaj kur bëhet fjalë për alternativën pas ju diskutohet, duhet të ketë një strategji tjetër. Nëse ka indikacione për të ndihmuar shtetin, atëherë duhet ta tregojë se ndihmon për shtetin. Nëse ka tendencat e veta se do që ajo të përfitojnë në këto rrethana, pikërisht e ka gabim. Por megjithatë shteti aktualisht ka nevojë të ndihmohet nga gjitha partitë politike. Kur bëhet fjalë adhirimi për në PE, me që jemi në situatë kur afër gati ditë e cenje presim për adhirimin në PE, dhe është mirë që gjithë të kemi një sinit të përbashkët, dhe këtu nuk besoj që ka kundërshtime se jetë funksionale kjo qeveri. Dhe nga dhe tjetër, nëse shkohet numri barabar i votave 60-60, kjo akoma më shumë krijon një destabilitet edhe tek deputetët, sepse kanë momente se nga të mbajnë anën, qëllimi se nuk ka siguri tash se cila do ta krijoj funksionimin e qeverisë. Në momentin që jep zoti Zaev dorëheqjen, praktikisht bjek komplet kabineti i tij. Edhe nëse bjek kabineti i tij, detyrimisht mandatin do t'ja presidenti, dhe ai që ti bëj 61 deputet, rarisht do t'i takoj edhe pushtetit. Dhe kjo nga asnjëra pa nuk ka siguri. Prandaj është një situatë e komplikuar. Nëse do të shkojmë që të bëjmë luftë pas numrave, atëherë Maqedonia akoma më shumë dhe më thellë do të futet në krizë politike, ekonomike dhe kështu me radhë. Por, do tjetë sinimi bas, që t'i bashkoj uniteti, kjo qeveri do të vazhdoj dhe tjetë funksionale, sepse nësë është më pyje që një mujë 60 ditë, atëherë besoj që gjithë duhet presim, nuk duhet të citohet tash drejt përse drejt që të bjerë qeveri, ose shkon një qeveri teknikë, ose të shkon zjeve, të jenë modelet me të cilat të shumë letë mund të përstatohet. Në kjo situatë që është aktualisht, duhet të ndihmojnë gjitha partitë politike, qofshin ato opozitare apo opozitare. Por megjithatë, partitë politike shqiptare nuk kanë idenë se si duhet të mbrohen qytetarët shqiptarë. Po, profesor, sigurisht tema e debatit të sonë është vetë faktit, në thëtë si është zgjidhja e kësaj krizës politike, prandaj edhe thelbin dëshirojmë të vendosim aty se do t'ishte më e mirë, do thëtë për vendin, si kur alternativa të bëheshte pjesë e qeveris, apo të taruan të atë diskursin opozitar. Tani çdo parti diskutiv politik, asta të gjinë, analizat intereset e veta. Për e tëri ta shë konstatuar se partit politike më te për kanë logari politike se sa logari qytetarë. Dhe në të rast, kriza politike duhet të ndihmohet nga një subjekt. E cili do tjetë e subjekt për të ndihmuar, në të rast, bisedimet të nuk është dhe një gabim eventual nëse është interesi PE-s dhe të aderohet PE, për nesër mos ketë shkaptar që i humbim edhe 20 vite tjera, sepse ne kemi humbër shumë to. Ta do të se gjitha partitë politike, qofshin ato opozitare, qëllim përbashkët duhet të kenë unitetin dhe adhirimin në PE. Pastaj do të shohim kjo kret situatë që nuk kupton tash, se që duhet presim tash këtë 30 ditë,
pakta dhe më mirë kalohet në zjedhjet dhe qëka të të përdoj. Mirë për edhe zjedhjet nuk janë zjedhje, dhjetë që Macedonia nuk ka më atë kapitalin e zjedhjeve dhe hërgjimeve të mëdha që pështojnë këtë janë ditha në kurizin e qytetarë. Po dhe të ishë mirë që të bëhet një shumicë aktuale dhe të krije mandatit të para parësit se vetëm të nesë të ndimohet si rezitetit i shtetit si në bashkimin e Europian është edhe në rethanat prenshme. Po, profesor, edhe një pyetje sigurisht atë deshta edhe ta tashtroj para mysafirëve tan, a mendojmë se edhe a mendoni ju si profesor universitar, si ndjekës i mirë i rrethanave politike se megjithatë Partia Alternativa me një veprim ka dasht, do thonë një farë mënyrë ta sforcon subjektin e saj politik duke qenë pjesë e shumicës parlamentare dhe për të josh atë vullnetin e qytetarëve, do thotë për të thithë sa më shumë vota dhe nga ana tjetër për të arsyetuar se po ruan atë diskursin e evropian dhe mos ta lëshon këtë shans të cilin e potencuat pak më parë se po presim që dy dekade. Këto mund t'i ndajmë në di momentu, këto sepse edhe si qdo subjekt përmban llogarinë e brendshme, llogarinë politike dhe situatat të krijuar. Tani për alternativën është një situatë me të cilën nuk e përzihet rolin e saj, a është pozitë apo opozitë. Deri tash ka qenë si opozitë dhe kalimi në opozitë, cilat janë kushtet rrethanat. Mirë po, veç strategjia, sepse në këto rrethana llogaridhënia dhe fitimi i kësaj situate do të jetë më i lartë. Ditëmonë partitë politike shqiptare në krizët saktuara, shfridzohen për një qashtë e më vohë pas ndaj haro. Dhe vetë krijetari sajë të luftoj korupcion, a nuk ka kapacitet të luftoj korupcionin, për asirë se korupcionin nuk e lufton asë komisionin për antikorupcionin, asë prokuroria e këshumera. Dhe thonë, a i nuk fletë se shfa dhe të profitonin shqiptarët në këtë rakës. Po, cile dhe të profitonin, se nuk të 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 që partitë politike shqiptare, nëse flasin e mërë shqiptarve, duhet mbajnë logarim primare, që të përfitonin shqiptare të tëra. Unë nuk dëgjoj një gjëtë këtiv. Për përgjitha ta nëse është interesi evropian, atër duhet ta sqarojë se është për interesin evropian, dhe për interesin evropian fajton edhe qytetarët shqiptarë, që sa më shpejt të njëra për para të putëmi në BE, aq më lehtë dhe ta kemi zgjidhje. Drejta është dëshmuar se partitë politike, qofshi opozitë, nuk kanë qasje për të zgjidhur problemet e përgjithshme të shtetit, qoftë në aspektin e borxhit publik, qoftë në aspektin e luftimit për korrupsionin, po ashtu qoftë edhe veprimeve të tjera që janë të përfatura të drejta dhe diritë e qytetarëve në përgjithësi. Profesor, edhe një pyetje sigurisht për ta përmbyllë ndoshta këtë pjesë të kyçjes, do thot me juve përmes linjës së Skype, si mendoni se a do të përballon dhe si do të jetë veprimi i VMRO dopomenes si parti opozitare maqedonase ku e cila në rolin e fituesit absolut të zgjedhjeve lokale, si do të jetë veprimi i saj, do të lejon do thot formimin e një shumice do thot të madhe dhe të qëndron ajo në opozitë apo si mendoni si do të jetë veprimi VMRO-s? Dëgjoj, zgjedhjet lokale janë diçka tjetër. Numri i krijimit të votave, normal se presidenti nga momenti që bie kjo qeveri, do të jap mandatar. Ajo parti e cila do të përfitoj shumicën, normal se do t'i jepet asaj. Këtë rast nuk është e diskutimi se a do ta ketë LSDM apo do ta ketë PMRO. Mish po problemi esencial është në të mese çfarë dhe si do të veprohet nga numri i deputetëve, sepse nuk është numri i sigurt që i ka opozita ose opozita. Mirë po publikisht të dëshmua se VMRO nuk i ka votë. Dhe këtu është qëllimi që krijon kontestin e veprimit të politik. Prandaj duhet mendoj se më e mirë kësaj radhe është që kjo qeveri të vazhdoj rrugën, pritet një afat kohor, nëse nesër dhe të bindemi se nuk të kjetë qasje, atërë dhe të mund me një të shkohet të nëzje. Po, okej, profesor, nëse zotri Seni, zotri Alite, nëse nuk keni diçka për bashkëbiseduar, ndoshta me profesorin Selmani, unë profesor ju falenderoj shumë për këtë kyçje të cilën e patëm në misionin tonë. Urdhno? Kisha në fakt, në po, duhet të ndigjoj. Profesor, ndëgjoni zotrin Alitin? Po, urdhore. Po. Po, ndëgjoj. Profesor, fillimisht, nëse ju kuptova, ishit kundër në fakt patët ca kritika për alternativën, sepse ndryshoj kurs shumë shpejt si pas jush gjithmonë. Pastaj më vonë, thatë se është mirë të futet në qeveri për shkak të diskursit të shtetit,
Më herët kishit skepticizëm se shumica shumë e brishte kështu me radhë. Tani ju si profesor universitar besoj se e dini se shumica e vogël 61, 62, 63 let jetë, po edhe 62 pse jo, i kontribuon demokracisë, sepse nuk kemi rast me 75, 80 si që patëm, dhe sigurisht se apo ju jeni njohës edhe i miri teorive ndryshme, me 75-80 shumic lehtësisht prodhohet pushtet autokrat. Kështu që, në qoftë se kemi parasysh shtetin, qoftë se kemi parasysh demokracin, a nuk mendoni se 62-3 është më i mirë për demokracin dhe cili është qëndrimi juaj në fakt? Alternativa nuk di që bën, brenda dyave ndryshon qëndrim, apo me gjitha të si që thatë më vonë, është mirë të futet në këtë koalicion që ose gjenë gjuhë përbashkët për hirë të proceseve reintegruese. Me to më përcisht është të vërtet, sepse përbërjën i funksionimit shtetit, pozita dhe pozita përbërjën të mutacini publikisht, që po bëhet fjalë këtu për rrethana të cilat janë të krijuara jo nga shqiptarë. Rrethana e situatës krizës është sot i zejë, cili aktualisht nuk e ka dëshmuar dorëheqjen e saktë, cilat janë arsyet të shkaqe. Vetëm është një nga shkaqet sipërfaqësore të zgjedhjeve dhe dështimeve lokale. Mirë, po nga ana tjetër, përgjithësia e funksionimit të shtetit, një qeveri, ai ka stabilitet, dhe mund të sjellë të pasi probleme. E nga ana tjetër tash partitë politike shqiptare vinë ngracë. Ata nëse ka zgjedhur deri tash alternativa opozitës, dhe ka funksionu si atil, sepse i bën mirë unitetit të opozitës shqiptare, që të kemi përballje me opozitën shqiptare, dhe do në qdo qytetarë. Mi po këto rrethanat tash janë krijuar, dhe interesi për gjithë shumë kapital i qdo qytetari, është që ne, cilin bazik, i kemi aterimi në PE. Po. Dhe në këtë rast, alternativa vetëm mund të ndihmoj procesit. A e tash, si subjekt, ato të përfitoj, nga ana morale dhe nga ana politike, është diçka tjetër. Po interesi politik... Pikrisht integrimeve, profesor, pikrisht mendoj se u kontribuoj shumë dorheqja e Zoran Zaev, edhepse nuk jam i sigur që e ka bëm me atë qëlim, por është fakti pamohushëm se pas paralajmërimit ti se do të dorëhiqet, u ndezën të gjitha alarmet në Bruxelles dhe Washington dhe është duke u bërë një aktivitet i paparë deri tani në drejtim të hekurosjes dalimeve ose të heqjes dorë të nga Bulgaria për këto, sepse ato në fakt duan ta ndryshojnë atë marrëveshjen cilën njëherë kanë nënshkru, kërkojnë anekse, ne Maqedonia nuk pranoj, dhe mendoj se pikrisht në funksion të eurointegrimeve, dorëheqja e Zaev, lësa dhe më sa i ka bën mirë, se di, ajo është edhe më pak e rëndësishme bile, por eurointegrimeve mendoj se e kundër të nga jo që thënë ju, i ka bën shumë mirë. Unë mendoj vetëm një blitz. Unë mendoj që me veprimet këtila alternativa më tepër, ka lujt rolin e shpëtimit të vetvetës sesa shpëtimit të eurointegrimeve apo Maqedonisë. Ajo është. Për shkak se veprimet e dëshmojnë këtë. Cilat janë veprimet? Veprimet në 61 në shkrim me VMR-n, me kryeministrin Mickovskin së bashku, fotografia që e pan shqiptarët, fal profesor që po ndërhi. Fotografia që doli në opinion, ato që e pan shqiptarët, aty ishte turpi i partive, i subjektit politik. Dhe logaritë dhe sa minister ishte i bujqësis, përfaqësuesi i Besës, në nënshkrimin për vëzimin të njëjtës qeveri. Dhe më thonë, veprimet të këtila të opozitës të partive shqiptare në veçanti janë të vështirë është ti deshifrosh dhe vështirë ti hasësh në ndonjë skenë politike tjetër. Më shifë, nuk duhet vetë ta marrë unë fal. Të përshëndesim me profesorin që mos ta mbajmë në lidhje. Profesor, faleminderit shumë që gjete kohë dhe ishe pjesë e emisionit Argument. Sepse
Mirëmëngjes edhe natën e mirë. Natën e mirë, zot mirë. Urdhoni profesor. Çka, jo, ta vazhdoj këtë që thotë ndryshimi këta ata. Bile edhe profesori e përmendi në fillim të kyçes. Nuk më doj se përkatësin partijake, në qoftë se sepse ka edhe ata që i përkasin, janë antarë të ndonjë partije, ose bindjet politike, pikpamjet politike, nuk mendoj se duhet të përjetojmë si kur janë pjesë personalitetit tonë. Sepse, nëse i përjetojmë si tila, vim në këtë situatë që të themi, aha, ky të rathoj, ky të rathtar, ky pati në nënshkru, jo ti. Po flasim përgjithësi, si dukuri, sepse ndryshuan shumë shpejt dhe këtë e bën për interesa. Edhe pse më falë që po. Mirë, po thase e bën për interesa autoneta më shumë. Alternativa është një ndër subjekte që më shumë të ka etiketu për tradhti, për korrupsion, për gjona. Kam duke mbrojt alternativën si parti. Nuk po them që po e mbrojt. Ata i kanë edhe kabahatet e veta, pajtohen. Mirë, po nuk mund ne të i akuzojmë për jo seriozitet ose për çka do qoftë ose për ndryshime shumë radikale të diskursit tyre politik vetëm e vetëm për shkak të asaj se kanë qenë për mosbesim votojnë të qeveris, nuk e dim a do të pranonin të jenë pjesë e shumicës në atë konstelacion, nuk e dim çka do të ndodhte, kush do formonte, nëse do ta formonte, nuk u futëm në atë periudhë fare qeverinë e ardhshme, nëse do ta formonte, apo do të kishim zgjedhje të reja. Ku e dini ju se ose ne, ku e dim se qëllimi i alternativës nuk kanë qenë zgjedhje të tjera. Votim mosbesimit. Tjerët nuk kanë shumicë. Detyrohesh të shkosh. Vetëm alternativa nuk do zgjedhë. Nuk është rregull të prejudikojmë. Nuk i kishim. Nuk është rregull të prejudikojmë. Ose, ku e dim se Besa, në qëllimi Besas nuk ka qenë për të iniciu zgjedhje tjera. Nuk do të ishte pjesë e shumicës me vëmëron. Kupton? Nuk e dim këta. Mund të rrethanat nga më të ndryshme, situatën nga më të ndryshme dalit. Dhe nga kjo situatë, them se nuk është mirë kur prapë të them se mos i merë mbi vete, nuk tash jemi këtu dhe për fenomene, kuptohet. Ka ndryshu mendim. Një, nuk mund të vërtetim se ka ndryshu mendim. Dhe dyta, po shte krejtësisht normale bre dikush edhe të ndryshoj e mendim politik. Po këtë, vetëm mos e shqit këtë si moral. Sepse tre palë, vetëm si moral jo. Ama kjo s'ka të bëjmë me moral ose jo moral. Ka tre opcione politike. Jo, më falë, bre. Ama të lutëm të të spjegoj idejnë që ka jepë. Alternativa. Qka du të të thomë? Ka tre parti politike. Janë këta të gjitha me një numër të konsiderushëm të antarëve. Tash, të të katërta kanë të drejt për çështje të caktuara. Jo, do njëra ka më shumë drejt, do njëra ka më pak drejt, do njëra s'ka hiq të drejt. Ashtu, për x, ja vendojmë x temës. A ka mundësi gjithë të kenë drejt në mënyrë barabar? Jo. Jo, sigurisht, jo. Këta antarë dhe këta qoshin edhe funksionar, të njënit grupacion, i cili ka më pak drejt, ose s'ka fare drejt në shumë të në rasteve. Nuk do ishte mirë këta në qoftë se shofin, marin argumente më tepër, se kështu ndryshe qenë ka më mirë, ta ndryshojnë mendimin politik. Mirë do ishte. Po atëherë, kur ndryshojnë këta njerës, pse ne i akuzojmë se janë të rafa? Po, gjithë ne. Dhe tëtë ne kemi kulturë të ullët politike, nuk është asë një qëfar tragedie, ta kuptojsh se më mirë paska qenë ndryshe nga e që më ndëju. Dhe dalë është bërnisht të pranë. Edhe vetë Ministri Punëve të Jashtme, Bujar Osmani, në disa raste ka potencuar se do duhet, do thot, të gjitha subjektit politike të ndërtojnë në një qëndrim unifikues rëth integrimeve në Bashkimin Evropian dhe në NATO, dhe aty nuk duhet të ketë. Ajto, jo, unë nuk e kontestoj këtë. Por ajo që unë po e vë në dilemë, logaritë para një vite, debati që u bërë në zgjedhjet parlamentare dhe kundërshtimin ndërmjet BDI-s dhe LSDM-s. Edhe si pas këti koncepti që u përthoni ju, BDI-a do të kishë bërë koalicion me zotrin Zaev, pa marveshje për kryeministrin shqiptar, dhe parimisht në nënshkrujnë, në të japin nënshkrujnë, se ne jemi shumica.
pa marrëveshje koalicionimi, pa marrëveshje për programat politike, pa marrëveshje për kryeministrin shqiptar. Çfarë do ndodhte me zotin Ahmeti dhe BDI-n? Do shkatërrohej. Nuk e kuptoj paralelen. Paralelja. Ju po thoni se alternativa ka dhënë në shkrimet për rëzimin e qeverisë. Pa garanca se Mickovski do të bëj kryeministër. Kështu thash. Fash nuk e di. Nuk e di. Nuk e dim çka më pas sepse nuk ndodhi situata. Prandaj dhe nuk mendoj se duhet ta gjykojmë atë. A di pse gjykohet? Sepse janë shumë if. A di pse gjykohet? Gjykohet për faktin se kjo alternativë, Alianca dhe Besa në një numër të madh. Për 10 vite kanë akuzuar me të madhe Bashkimin Demokratik për integrim për koalicionin me VMRO. Edhe për kundër asaj që mirte legitimitetin të votuesit shqiptar. Dhe këta, pa legitimitet, ulen zbashku me zotin Mickovski e edhe më keq me Levicën dhe nënshkruan dhe nënshkrimet në fletë barë. Okay. A ma shka ka tash të keqe nëse i përkra qeverin do thot në rrugën eurointegruese, këtë nuk e kam të qartë. Jo, une nuk e kam aty në leta përkra. Po këtë përkraje, mos më shqit si e drejt morale, si arritur e modhe, se ne e shpëtua Maqedoninë. Jo, ti vetëm po don të shpëtosh vetë vetën dhe jo Maqedoninë dhe jo euro integrimet. Kjo është koncepti im. Dhe jam shumë i bindur me këtë. Kjo do të vërtetohet në sfidën e parë, kur do të shpallën zgjedhjet e parakoshme. Edhe atë vitin e ardhshëm. Por shkak se alternativa me veprimet të këtila ka dëshmu vetën, nuk është subjekt serios. Kjo e fundit i ka vu kapakin. Vorbës. No, zotë Realiti, atë pyetje të cilën e parashtrova edhe vetë profesorit dëshiroj ta këtu ndërlidhë dhe zotë Hyseni, a mendojmë që alternativa me këtë veprim duke dashti sforcon rallët e veta duke qenë pjesë e pushtetit për të josh sa më shumë votues në një farë mënyrë edhe ka rujt atë rrugën eurointegruese, ka rujt vendin që do thotë mos shkon në zgjedhje të reja, mos të krijon kriza edhe më të thella politike, do thotë ka zgjedhë në një farë mënyrë modalitetin për dy përfitime në të njëjtin moment. Alternativa në qoftë se do të bëhet pjesë e qeverisë, mendoj se bën shumë mirë në aspektin e procesit e eurointegrues. Këtë e tham më herët. Por, ajo që nuk mendoj se është mirë ta përshqelojmë edhe si në fakt përsëri, nuk kam parasysh vetëm ne tre këtu, si shoqëri. Si tema e përmendim shpesh, do futen në qeveri Besa, u e bëri mirë që u fut me LSDM në koalicion para zgjedhor, sepse do të arritje trupin votues. Tani të njëjtën po e themi me alternativën, se do jenë pjesë e qeverisë, do të rritin, ja Besa fitoi tetovën si rezultati i asaj kësaj. Duke i komentuar këta dukuri, gjithmonë nga prizmi asaj se do të rritet trupi votues, ne kontribuojmë direkt në vazhdimin e klientelizmit politik. Dhe të të gjithmonë të shofim për cilin grupacion politik do të votoj, gjithmonë nga duke shqyquar a qka ka për mu këtu personalisht, sepse normal, ne do të shofim se qka për gjithë ne më mirë, si shoqëri. Kështu që motivet e alternativës cilat janë, me të vërtet nuk mund t'i di, nuk jam me disa nga ata kam pat në një kontakt shkurt dhe kaq, po më tepër për të dhënë garanca se ata janë fut për këtë ose për këtë, nuk mund të them, dhe gjithashtu në qoftë se do të kishte deklarata tilla nga vet personat e partijës qofshin në instanca më të larta u thecës e më të ulta se ja tani ne do rritemi se jemi pjesë e qeverisë, mendoj se trupi votues po piqet dal nga dal dhe do i bënin më shumë dëm vetes, sepse promovojnë klientelizm politik. Tash e di shumë thunë se BDI është në qeveri ka që ka që vite, ka ushtri të tërë në të punësum, por nuk duhet parë kështu gjërat. Dikush do hyjnë punë. Dhe nuk mund ne atyre që
punësohen dikun, qofshin institucione shtetënore ose diçka tjetër, t'ju andalojnë të kenë mendim politik. Ata do të kenë. Ajo që nuk duhet bërë është që mos punësohen për shkak të bindjes mendimit ose politik ose përkatësisë partijake. Gjithashtu, partit kur futen bëjnë pjesë e pushtetit e qeverisjes, kanë politikat caktuara, ide caktuara, konceptet caktuara. Kuptohet se në vendet e caktuara duhet t'jen njerës të cilët përfaqësojnë të njëjtin mendim, të njëjtin diskurs, sepse ata mendojnë se kështu do jetë më mirë, që të zbatojnë politikat e veta dhe kuptohet se aty do të ketë në vendet e caktuara edhe kuadër pastër partijak. Kështu që, si tërsi, kuptohet se mund t'i bëj edhe mirë alternativës edhe keqë, në qoftë se promovojnë klientelizmin keqë, po në qoftë se dëshmojnë profesionalizm në diskasteret që do t'ju besohen, atëherë mund t'ju reflektoj edhe pozitivisht. Pikrisht. Zotëri Seni, si do t'jetë tani veprimi i partive opozitare t'i quaj ashtu duke përfshirë këtu edhe Besën tani më dhe kuptohet aliancën për shqiptarët? Do të vazhdoj avazi njëjtë. Partitë opozitare do të vazhdojnë me akuza ndërmjet vete, si që kemi parë dherë tani teatr të këtilë, dhe në momentin që ofrohet pushtetit, ata do të qenë pjesë e pushtetit. Pavarësi se alternativa apo Besa, u mendoj që Besa me veprimet e këtila individi vendosi në këta subjekt politik dhe nuk vendosi partia. Për shkak se si kur të kishin vendos strukturat e partijës, nuk dhe t'ishtë marra i vendim. Po këtu unë votën me rasën e Zhelina, si që dim në këta rasë, dhe ndodhe e që ndodhe. Unë mendoj që me gjitha ta, edhe si kur të formohet kjo shumis, do t'kaloj dhjetori e të tje, kjo shumis nuk do qëtë stabile. Me këtë përbërje, me këtë konstitucion, edhe nëse kryon besimin ndërmjet partnerve të koalicionit, do tjetë shumë i brisht. Pra ndaj edhe më mendoj që ki koalicion nuk do tjetë gjatë. Si do qoftë, uroj që tjetë gjatë, për shak se jemi lodhë në zgjedhjet të parakoshme, ne kemi harru si mbanë zgjedhjet parlamentare 4 vjeqare. Kemi harru se gjatë kosë kemi mbajt. Por është vështirë të ketë sukses në funksionim. Zotëri Alitje, mendoni që du të kemi pas nëse kryot një kjo shumicë, do thot me 63 apo 64 deputet, po supozojnë, mund tjetë stabile një qeveri, stabile të kemi spaku për një ose 2 vitet, 3 vitet e arshme? Po kjo në varet edhe nga pjekuria e akterve politikë. Unë më herët në kësemi atë dialog që patëm pak me profesorin, thashë, shumica 63-4 i shërben demokracisë, sepse kjo detyrimisht nënkupton opozit të fort, nënkupton një kontrol më të fort dhe një vigilencë më të madhe të ati që ushtron pushtetit. Pushtetit komot me 2 tretat, si që kemi pat, prodhoj shumë procese dukuri negative të ne në shtetë dhe nuk me ndesë është mirë. Shë që uroj që kjo të vazhdoj dhe rinë fundë, sepse do të ishte dëshmije një niveli të ngritjes të pjekuris tonë politike si parti, që vlerimi është shumë skeptik, nuk ka ende bindje se mund të piqemi, po unë e kundërta unë du t'je ma optimist dhe të shpresoj se po ngritemi dhe është fakt që jemi ngritur gogja vlerim, këtu pa tjetër do duhet të pajtohesh me mo. Ne bashkim bajmë mente dhe vitet e 90-a edhe fushatat e 90-es edhe debatet e 90-es edhe deklarata nga më të ndryshme nga funksionar të lartë partijak që ishin në në gjdo nivel. Dukurit tila nuk kemi, jemi lark nga demokracit e zhvilluara shumë, por besoj se jemi edhe atë gogja kemi bo, dhe pra ndaj mendoj se është mirë të kryohen rrethana ku
do zhvillohemi dhe do piqemi në aspektin demokratik më shpejt dhe kjo shumicë 63-64 së do qoftë, në qoftë se nuk është arsye, sepse shifni, para mendoni 62 ka dhe aha, kjo është legjitime, sepse 1-2 mund të jenë pishman, ajde kërkojmë zgjedhje parakoshme. Pak para tha, u lodhëm, jo vetëm që u lodhëm, pa jo është humbje, është një stagnim i veprimit institucional. 3 muaj, 4 muaj, 5 muaj, 6 muaj, me zgjedhjet, edhe para, edhe gjatë, edhe pas, deri sa të konsolidohen, edhe ka shumë stagnacione në çfarëdo aspekte, dhe prandaj mendoj se është mirë të vazhdoj deri në fund, dhe akoma më mirë që të realizohet marrëveshja që përmendëm më herët mes BDI-s dhe LSDM-s për 100 ditë e fundit. Ndoshta ka kombinatorika, kishte zëra se dhe dorheqja është në funksion të asaj që të ketë hapsir për të evituar ajo marrëveshje, kishte edhe komentime në drejtim të asaj se BDI-a insiston që të mbetet Zaevi pikrisht për shkak të asaj marrëveshjeje. Unë uroj që ajo marrëveshje të realizohet dhe jo për ndonjë arsye tjetër, por vetëm për shkak të asaj se hapen dyert edhe më tepër që ky shtet të jetë në kuptimin e plot fjalës i barabart si për ne dhe për të tjerët, në veçanti si për Maqedonasi dhe Shqiptarët, dhe nuk e potencoj rastësisht të, e potencoj sepse ku ishte parës vlerimi më bëri është mu pyetje në bërim për gjithësi, po mu drejtua mu ku është shoqëria e barabart për gjithë. Unë po them se sështë, dhe e ndërlith ma që isha duke fort. Në qoftë se deklarohen se jemi për shoqërit barabart për gjithë, po nuk janë të gatshëm të ndërtojnë shtetë barabart për gjithë, kjo do të thotë se nuk janë të sinqertë në deklaratat e tyre. Për ta parë se nuk është ashtu, mund të marrim shembull deklaratat pikrisht të eksponentëve të LSDM-s, edhe të kryeministrit edhe të tjerëve, kur fliteshte për avancimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve. Mund t'i kthejmë gjitha deklaratat. Do shifni se pothuajse në të gjitha prononcimet thuhet ne duhet të kemi parasysh edhe të tjerët. Do të thotë, kur ta bëjmë një ligj të ri për përdorimin e gjuhëve, do të kemi parasysh edhe romët, edhe bosnjakët, edhe turqët, edhe serbët, edhe këta edhe ata. Kjo nuk është asgjë tjetër fitim, përveç se tentim që edhe shqiptarët të jenë një grup si gjithë tjerët. Po kjo nuk është kështu. Nuk mund të krahasosh diku 30% e popullsisë me 20.000 banorë, me 40.000 banorë. E kjo nuk është në rregull. Kjo është vetëm se një mënyrë subtile e kamufluar e nacionalizmit, i cili fatkeqësisht nuk është shërbënjosur as te LSDM-ja si që duhet, po, diku tjetër është më i theksuar, por po del se shoqëria e barabartë për të gjithë ka qenë pak më shumë një farsë. Ndoshta jo e Zoran Zaj. Ndoshta i ra pastaj në ndikimin e rrethit, tre thanave kësaj asaj njerëzve që ka. Po pse mos ta shohim edhe si moment, edhe si momentum. Kjo është një kamuflazh për të marrë votat e shqiptarëve. Absolutisht, atë deshta them, si momentum për të thithë votat e shqiptarëve. Vetëm për të. Unë vesh një fjalë më shumë. Kësaj nuk ka bë kësaj gjëra. Mirë, po nëse don në deklaratat e tij të më barazojë mu shqiptarët dhe gjithë tjerët të fusë me një kosh, ndërsa kupton ti, Maqedonët dhe të gjithë të tjerët, 700.000 banorë të pakën i fut në të njëjtën kosh me 30.000 banorë. Kjo është mbjellje. Po deklaratat ishin tilla, jo kushtetuta, vëllai. Nëse ishte edhe deklarata tjera, ta zëm se në ulejnë as pes pare. Nisa, ato janë përgjime, nuk i komentoj. Ishte edhe kështë deklarata publike në zgjedhjet parlamentare, jo më larë. Po, ta lëm të kaluarën të këshikojnë dhe vetëm një fjalit dhe ishtë të dhe mësaj përket pjekurisë politike. Është e vërtet, nësot kemi dalim nga ato vitet tona të 90-ta.
për shkak se kemi dy tre universitete, kemi profesor, kemi student, kemi institucione, në atë kohë kemi pas gjysore në tre javë program në gjuhën shqipe, sot kemi 24 orë dhe plus program satelitore. Kemi përfaqësim. Por këto, kontari, debate për ta bërë 3 orë. Për 3 orë, Gerta Renci ka nga, po. E, po këto të arritëra. Këto është çështja. Këto të arritëra nuk i shef as alternativa dhe asnjë subjekt tjetër shqiptar. Pse? Të gjithmonë, unë jam për real politikën. A është arritë të bëhet kaq? Duhet më tepër. Duhet më tepër. Kemi arritë një stat të zhvillimit të mendimit politik në Maqedoni. Partitë opozitare e fashtë dhe vazhdoj të insistoj në këta. Partitë shqiptare, opozitare duhet të dalin me platforma të qarta. Se ku duhet të arrinë shqiptarët mas 5 ose 10 vitesh. Me veprimet të këtila, më shumë po dëshmojnë se janë për pushtet se sa për shqiptarë. Më shumë janë të dhonët si të arrinë dherë të pushteti, se sa të realizojnë të drejtat e shqiptarëve dhe hartimin e programeve politike. Pa një strategji të këtilë, pavarësisht se cila do qëtë në pushtet ose cila opozitë, të mbetet besnik i fjalëve dhe i platformës të cilën e. Ndoshta brenda 4 ose 8 vitesh nuk do të arrish ta imponosh platformën tënde. Por, veprimi afatgjatë dhe me strategji të qartë, unë jam më shumë se i bindur se një ditë do të vinë në shprejhje. Kështu është më mirë të vishë në shprejhje mas 8 vitesh, se sa të vishë mas 8 ditesh në shprejhje duke dalë me Mickovskin dhe me subjektet të tjera politike në një fotografi të tjilë i cila ka tërbu opinionin shqiptare papritur. E pa pripa. Dhe veprimet të këtila besoj që do të kete edhe në të ardhë në sërish. Zotëri Aliti, kisha një bisedë do thot me disa miqe në Kosovë dhe mendimi tyre për kyçin alternativës në qeveri ishte se në Kosovë ka një frym të opozitarizmi tek opinioni ose tek qytetarët. Gjdoher partitë opozitare disin ngërthejnë ato votusit më shumë, tërheqin votusit më shumë, trupin votus. Nga ana tjetër thadë, në Maqedoni nuk mund vret një gjë e tilë. Në Maqedoni shifa se gjithër përfitojnë partit të cilat janë në pushtet. Dhe ndoshta edhe kjo pikrisht është një nga elementet kyqet të cilat a mund të ta definojmë si një gjë të tilë se në Kosovë me gjithatë ka një frim opozitarizmi? Frim opozitarizmi tash mund të interpretojmë në më shumë mënyra, por mund të them se votuesi në Kosovë është më kërkues dhe prandaj ndodhë që në opozit rritesh më shpejt se sa në Maqedoni. Por, për hirë të vërtetës, opozita në Kosovë, qoftë kur ishte vetë vendosja, qoftë tani LDK-ja ose kush do qoftë, janë edhe më kreativ, janë strukturat cilat ofrojnë diçka ndryshe nga jo që ofronë pushteti dhe që dëshmojnë se kanë koncept dhe kanë dëshirë për të zbatu politikat e tyre, duan të rritën, dvinë dhe të zbatojnë politikat e tyre cilat atë janë bindur se janë më mirë. Tek ne e thamë më herët, rrisit në disa cikle zgjedhore vinë nga partia në pushtet fitim. Mos futemi shumë më mbas. Kërkesa dhe vendosja në tavolin që tashmo që se jemi shteti barabartë për gjithë, pse nuk mund tjetë shqiptari kryeministër? Vendosja në tavolinë e kryeministrit, a do bëhet, a s'bëhet, ku është, a u bë, komente nga më të ndryshmet, është më pak relevante për mu, sepse e rëndësishme është e se u hap procesi dhe se nesër kushdo që të gjendet në atë situatë, në tavolinë e ka edhe pozicionin e kryeministrit. Tash, agenda e gjelbër, dishin dikush edhe talet me agenda e gjelbër, por rezultoi se BDI-ja në listat për shqiltar u rrit dhe u rrit goxha, në krasim me... Urit përshak agendas, apo urit përshak... Tani unë nuk e di, po këta japin ide të reja, japin... Politika inovative, po... Risi, dhe po rriten. Dikush tjetër,
Rrisin e pa në një marveshje para zgjedhore me një tjetër grupacion politik dhe e paguaj. Ra nuk u rrit. Kështu që po të bëjmë krahasim, unë do them se edhe partitë politike janë më me përvojë, kuptohet, ata edhe institucionet veta kanë shumë më gjatë se ne që pjesë institucioneve kanë qenë. Krahina autonome, po thuaj se republikë, me kuvent, me qeveri, me, i kanë u theqë ata, të të kanë edhe përvojën e gjeneratave. Tek ne është kjo pas viteve 90-ta me një tempo shumë nga dalte, kështu me ratë, dhe gjithashtu edhe votuesi është më i emancipuar politikisht dhe prandaj është kjo diskrepancë. Po, zotëri Seni, realisht atët të cilin e bisedu me profesorin Selmani, tani shumë do tjetë do me thënës roli i partijës VMRO DPMNE. Me gjitha të është parti fituese në blokun politikë Macedonas, në zgjedhjet lokale dhe realisht ajo vazhdimisht këmgull për zgjedhjet e reja të parakoshme parlamentare. Mendoni se në rolin e fituese do të tjetë të duron se qka po prodhon kjo qeveria, apo si do tjetë veprimi i VMRO-s? Mendoj që edhe VMRO-ja është e vidishme për atë që ka fitu zgjedhjet lokale dhe jo parlamentare. Gjithë këtë debat që u hap këto 2-3 javë të fundit është si pasojë deklaratës së kryeministrit Zaev se jap dorëheqje nga kryeministri dhe nga kryetari i partisë. Dhe në atë moment opozita atë punë ka të shfrytëzojë dobësitë dhe mangësitë e pushtetit. Dhe në atë moment ambicjet për për ta marr pushtetin në pas zgjedhje parlamentare u ngjallën. Ma gjithë dhe u rritën. Ishte edhe euforia zgjedhjeve lokale, ku VMRO-ja në mënyrë bindshme i fitoj këto zgjedhje. Deklarata e Zaevit e ndihmoi këtë, dhe veprimet e tij e ndihmuan VMRO-n për të rritur ambicjet për ta marrë pushtetin. Dhe në këtë kuadër unë mendoj që VMRO-DPMNE do të vazhdoj me politikën e saj të demaskimit, të qëndrimit në opozitë, të demaskimit të pushtetit, por unë jam më shumë se i bindur se VMRO nuk do të marrë pushtet pa zgjedhje parlamentare. Dhe jo rastësisht VMRO shumë herë ka insistuar që fillimisht të ketë zgjedhje parlamentare. Është më legjitimiteti tek e fundit fitim buron nga vota e lirë dhe nga qytetarët dhe jo nga tryezat e partive politike. A mund të në përsëritën scenario të viteve të më para, kur në Macedoni vazhdimisht kishim protesta masovike, do në thotë nga, sikur nga njëri kam pashtu edhe nga tjetëri kam politik, për të kërkuar, do në thotë, zgjedhjet e parakoshme parlamentare, dhe në një farë mënyre kjo krijon edhe një farë pasiguri, ose më mirë të them ashtu... Nuk mendoj se do të vijmë deri në atë situatë për protesta, për shak se kalkulimet do të jenë shumë, matematika do të jetë shumë qarta. Edhe si kur tani të kalohet etapa dhe të formohet një shumicë, për veprimit të tila nuk do të vim dhe në situatë të tila, për shak se VMRO-ja do të arrit të bojë sërish në gjëzët e një nënshkrimi, kur do që të ketë nevoj, për shak se qeveria që do të bëhet tani me 62-63 deputet, për një kohë të shkurt mund të psoj ndryshime dhe të shpallën zgjedhjet e parakoshme. Saj përket çështjes kryeministrit që bisedojmë, kryeministrit shqiptar. Unë jam më shumë se i bindur që edhe nëse kryeministri tani nuk do të jetë Zaev, ndërsa BDI kanë nënshkruar marrëveshje me lidhen social, me zotin Zaev për 3 muaj, 90 ditë e fundit jetë kryeministri shqiptar. 100 ditët e fundit. Unë jam më shumë se i bindur edhe atëherë kur është bërë kjo marrëveshje, VMRO ka qenë e gatshme për më shumë kohë të jetë kryeministri shqiptar. Dhe nëse unë këtu pajtojmë plotësisht, por nuk pajtojmë atëherë me deklaratën tuaj më tërshme, kur thoni se BDI e soli lesë dëmën në pushtet. E soli? Jo.
Në qoftë se është kështu, jo, për shkak të agjendës, rrethon për shkak të agjendës. Dhe një merit goxhat madhe ka edhe BDI-a, por jo vetëm. Jo, jo, BDI-a vlersoi guximin e Zotit Zaev për të nënshkruar marrëveshje me Greqinë. Pikrisht. Dhe guximin e Zotit Zaev për marrëveshjen me fqinësit mirë me Bullgari. Pikrisht. Dhe kjo ishte e vendosur edhe përkundër gjithë atyre sulmeve që ja mori BDI nga Lusëndëmë. Unë jam dakord këtu, por dhe, jo ekskluzivisht BDI-a. Do të thotë, edhe rrethanat dhe BDI-a, një pjesë bukur të mirë autoktone në jo vetëm politika autoktone, edhe politika ndërkombëtare. Po jo, rrethanat ndërkombëtare, geopolitika kështu më radh. Po në Maqedoni nuk mund në rrethana të këtilla kur vjen pyetje një më shumë ose një më pak, faktorin ndërkombëtar nuk lejon në Maqedoni. Atëherë mos e akuzo alternativën se këtu desha të çesë. Alternativa e bëri të vetën. Prandaj alternativa. Këtu desha të çesë. Alternativa e bëri të vetën. Ju kujtohet deklarata e Skënder Recepit ditën të cilën nuk gjitej. Nuk kujtohet gjitha, nuk kujtohet gjitha, më pas. Ai tha që traston një herë, traston edhe për së dyti. Do të thotë, ama mos e merr trasti ndryshimin e mendimit politik. Jo, por mua jo, ai e tha ashtu. Unë po citoj. Ai e tha. Po, ke drejt. Po do. Ai e tha kështu. Unë nuk e akuzova as për tradhtar, as për patriot, as për kurgjo. Por, vetë fakti që ai shkon në një akuzë të tillë të skajshme ndaj Kastriot Recepit për një veprim të tillë, të cilin ne e vlerësuam si pozitiv, por shkak se shpëtoi Maqedonia nga krizë dhe do vetë po shifet më zgjidhje, por alternativa këtë rast shpëtoj vetë vetën dhe nuk do të shpëtoj Maqedoninë. Okay. Po, zotë Realiti, sigurisht se tani veshme kur kanë filluar bisedimet për kyqen eventuale të alternativës në një qeveri, nuk shuan opinionet dhe mendimet e ndryshme. Sigurisht se një prej atyre të cilat më kalen për shtypje nga një opinionist, ka qenë se Bashkimi Demokratik për Integrim ndoshta dëshiron edhe kyqen në të alternativës në qeveri me qëllim që pas disa muajve vetë ajo të kërkon se gjoja se nuk po funksionon qeverisja kështu dhe të shkohet në zgjedhje të parakoshme parlamentare. Në një farë mënyre sikur se e vije para një akti të kryer edhe vetë alternativën e cila vetëm sa u zhyt me qëndrimin e saj në qeveri dhe tani më fillon të kryon përkraje ose të kërkon përkraje edhe nga pastaj edhe nga opozita shqiptare. Mendoni që mund të pas një kohë të kërkon edhe vetë BDI-a zgjedhje të parakoshme dhe të aprish këtë qeveri? Se përshkak se numrat të cilat dulën nga zgjedhjet lokale eksibicione të këtilla nuk tolerohen në rastet jo e nxjerrën fitues, megjithatë nëse BDI do të shkonte në zgjedhje të parakoshme pavarësisht sigurisht do të kishte rritje të numrave. Pse BDI-a frikohet nga zgjedhjet pas 2 vite sa kanë mbetë këtij mandati, nëse rrethanat janë të tilla dhe nëse në fund të atij mandati do ishte kryeministri nga radhët e BDI-s me propozim BDI-s të paktën ndoshta jo nga radhët e BDI-s, po me propozim tyre, i cili do organizonte edhe zgjedhjet e ardhshme. Kështu që nuk kanë ndonjë nevojë. Po kush i siguron BDI-s që pas 3 viteve do ta ketë të njëjtën trup votues? Askush do të frizohet momenti tani, por se tani ki rritje enorme. E tash çka do të them, duke pat parasysh gjitha këta rrethana që i përmendëm sepse është mirë të futet alternativa. Sipas kemi parasysh rrethanat gjeopolitike, kemi parasysh rrethanat po edhe presionet nga Brukseli. Kemi parasysh atë që thamë se janë ndezur tash gjitha alarmet në Bruksel për ta zgjithë mos marrëveshjen me Bullgari. Atëherë, gjitha këto mendoj se edhe bëdi i din mirë të lexoj dhe se nuk besoj se do të futet në hap të tillë që pasi të futet alternativa të bëhet pjesë e shumicës, këta për një kohë të shkurt të iniciojnë. Jo në 10 orë, zgjedhje... për shkak se në 10 orë po presim. Po jo më jo, kam parasysh 6 muaj, 7, 8, atë që thua ti. Po prapo është ajo shumë shpejt, më kupton. Nuk besoj se do të bëj diçka të tillë, BDI-a sepse i konvenon edhe pazari që ka tani në qeveri, sepse BDI-u theq me ministrin për punte jashtme. Në jo, okay, me financat, me të shoqëri informative, njëra miraton sistematizime, tjetra miraton buxhetin për ato sistematizime. Ka drejtorin në Agjencinë për Zhvillim Barabartë
rural. Zhvillim rural, pa edhe zhvillim barabartë rajonal, kështu më radh. Tash, gjithë agendën e vet këtë platformën programën politike në fushat për lokale, për zgjedhjet lokale e pat të bazuar në zhvillimin e barabartë rajonal. Para disa muajsh u votua edhe një ligj i cili do të ketë parasysh koeficientin e zhvillimit dhe aty ku është më ngecur që me automatizëm në kupton në vendbanimet tona do investohet më tepër derisa ta arrijë tjetrit. Dhe gjitha këto, nëse kemi parasysh BDI-s nuk i konvenon sepse nuk dihet konstelacioni i arshëm cili do jetë dhe a do mundet të ketë gjithë këto institucione në udhëheqjet e saj dhe për të zhvilluar dhe gjithmonë këtu kam parasysh me rritje të numrave realisht po. Po nuk rritet vetëm BDI-a, mund të rritet edhe dikush tjetër. Por ne tash kemi nisë ngadalë edhe tjerë të flasim sikur është fituesi sigurt i zgjedhjeve tashme parlamentare vëmëroja. Unë nuk do isha aq entuziast për të isha në vendin e vëmëros, po edhe ata nuk e shoh se janë fort entuziast, se ata kanë një qendër goxha mirë, goxha shumë të zhvilluar analitike. Dhe në qoftë se unë kështu nga ana shishoh, ata i shohin shumë më mirë se unë numrat. Ato e shohin se i kanë fituar zgjedhjet lokale me një rezultat goxha të madh si numër komunash, por me rramje të votave të tyre. Ato e shohin se kanë 50.000 vota, se sa më shumë se LSDM e cila ka 230.000, por njëkohësisht edhe ata si unë kanë parasysh se në këto zgjedhje lokale ishin disa lista të cilat kishin në vete votat majta. Edhe atë mira e mira, 10.000, 15.000, vetëm qytet Shkupit. Edhe kishte një abstenim. Edhe kishte një abstenim. Këta vota, këta lista që ishin, LDP-ja domi ishin veç, një liste pavarur këtu, një liste pavarur në mënastire. Këta në zgjedhje të arshme parlamentare, ta me gjitha gjasat përseri do t'jenë në një list, dhe nuk mund të parashohim fitusin e zgjedhjeve parlamentare. Pra ndaj edhe nuk pres atë që folet paras me vlerimin edhe të ketë që një presion të mathe protesta, sëpse dhe mërë e disi se ka fitërën e sigur. Zotë Isteni, a mund të presim që BDI dhe alternativa në zgjedhjet e para parlamentare të shkojnë së bashku në zgjedhje? Po, nëse marim, gjithë shka është e mundur, por unë vetëm për që përgjisa i pyqe vetëm një citat dhe të thërë. Kryetari alternativës në një deklarat në zgjedhjet parlamentare ka deklaruar se më mirë do të zgjedhja në varë se sa të ule me Eli Ahmetin. Këdi e ke parasysh këtë deklarat. Të thotë politika në dërmjet subjekteve politike ka shkuar, s'ka shmërish është polarizuar. Dhe këtë pushteti i bashkon, por nuk mendoj që në zgjedhjet e ardhshme të ke fundit BDI nuk ka nevoj të ketë edhe koalicionim. Por alternativa, unë mendoj që zgjedhjet e arshme dhe të psoj debakel nëse shkone vetëme në zgjedhjet parlamentare. Të njëtë në gjëtë dhe ta ndoshta dhe ta përjetoj edhe pse është herët për të parashikuar, por mendoj që alternativën e shpëtoj koalicionimi me aliancën dhe u kryua një opinion dhe u fitua një numër i madhi votave. Falë bashkimit të dy subjekteve politike opozitare. Me përqarit të këtila tani dhe me akuzat të ndërsjel dhe përderë sa janë në opozit, akuzat bërë në nivellet të trahtis, të patriotit dhe kështu me ratë. Êshtë vështirë të parashikohë se qëfar mund të ndodhë mas një vitit ose aqë më shumë mas dy vitesh. Por unë mendoj që subjektit të këtila politike jetë gjatësi dhe ta këtë të shkurt. Po, Zotë Realiti, edhe një pyetje rreth asaj eurointegrimeve, sigurisht se tani më nga sinjalet e para të cilat vinë nga Bashkimi Evropian, por edhe nga miqt tanë për rreth, thonë se muaj dhjetor do tjetë kyç për Macedonia tërë duhet edhe pritet që të marrë datën për fillimin e negociatave. Realisht, a duhet jemi optimist se me gjithatë në dhjetor duhet kemi një fillim ose një datë për fillimin e biselimin? Duhet. Se duhet u dash dje, si thonë, po. Edhe optimist. Duhet mbetemi optimist, se
Do shtë edhe, edhe nuk është dash, dje për shkak se kemi, kemi, kemi qështet pas gjedhura me fqinje ta dhe... A, për mi dhe, atë për të parasysht, ishin zgjidh gjitha dhe... E, si kur t'ishin zgjidh dhe këshin meritu në do shtë atje. Optimist duhet ngele, mi sepse nëse shimi optimist atëre nuk ka as aktivitet në atë drejtim. Mendoj se është pak kohë shkurtër, por në shumë raste në kanë demantuar këta buldozher diplomatët, kanë ditë të bëjnë punë më të mëdhaja në kohë të shkurta. Unë mbajnë mend që nga Daytoni e këtej, politikisht pak më shumë që mbamet, dhe nuk them se është e pa mundur, por është pak e vështirë. Që të jetë mos promovojmë në, tani politika anti anti BE. Jo, jo. Mendoj se është pak e vështirë të bindet Bullgaria për ta tërhequr, sepse kemi atje tani dy, nuk e di a u formua qeveria, po edhe nëse nuk është formuar ajo që do formohet, ka qëndrime goxha më, më liberale në drejtim me Maqedoninë, por kryetari i rizgjedhur Rumen Radev ka qëndrime goxha radikale. Do, në të njëta qëndrime që ishte, vazhdon të mbetet në to dhe ka shenja se edhe Rumen Radev është i sponsorizuar i Moskës, a i gjithmonë më tepër edhe në deklarimet e ti publike jep sinjalet tila, ashtu si edhe Orban i Hungarisë, dhe këtu tash duket një... pesimizmi. Jo vetëm pesimizmi, po duket edhe një ndikim pak më i madh brenda shteteve të BE-s, të cilat e ndihmojnë që mos të ketë sukses kjo, por mos ndodh në dhjetor. Unë megjithatë besoj se do të ndodh në muajt në vazhdim dhe se nuk do të zgjas shumë. Për atë që mund të them pak me siguri më të madhe, samiti i qershorit ndoshta do të na gjej me mbledhjen e përbashkët qeverive të BE-s dhe Maqedonisë. Nuk ka më mirë se kur ta përmbyllësh debatin me një shpresë dhe me një optimizëm. Zotëri Aliti, zotëri Seni, ju falënderit shumë Fandere. Për pjesëmarrjen tuaj në këtë emision. Shpresoj që do të kemi raste edhe shumë të tjera ku do të bisedojmë për aktualitetet politike. Juve shikues të nderuar të Radio Televizionit të Maqedonisë dhe programit të dytë në gjuhën shqipe dhe të emisionit Argument, ju falënderit për vëmendjen. Takim të rallës ju le të martën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbrëmje.